Mirë, ja ku jemi prapë, siç ju premtuam me Enin Asin këtu për të folur për produktet shqiptare, rëndësinë e paketimit të tyre. Mirëmëngjeseni. Mirëmëngjeseni. Në fakt, ne kemi folur shpeshherë për mënyrën se si mund përfitohet dhe si bizneset mund të përfitojnë qoftë mënyrën se si reklamojnë biznes produktet e tyre të tjera si këto dhe me sa duket natyrisht na ka ngelur edhe kjo pjesë është edhe element. Është i rëndësishëm. Është një element i rëndësishëm që vizualisht ndikon te produkti, po jo vetëm, do ndikon edhe te mënyra se si ruhet produkti, te garancia që i ofrojmë ne konsumatorit dhe duhet parë në disa aspekte. Absolutisht në aspekti vizual është i rëndësishëm dhe në disa raste kur produktet jo domosdoshmërisht për shembull janë të industrisë ushqimore ose janë të kozmetik që mund të kenë një ndikim dhe mund të preken nga cilësia e paketimit, por për shembull edhe te veshjet, te suveniret që është element vizual, është i domosdoshëm që të jetë në vëmendje të prodhuesve të këtyre produkteve edhe kur ato janë prodhues të vegjël dhe mbasi jo gjithmonë e kanë mundësinë që t'i japin, por duhet të jenë nismat përbashkëta që ato të krijojnë për të pasur produkte që paraqiten mirë. Qartë. Për shembull mendoj që nëse ti prodhon një sapun bio, bërë me bazë ullirje etj etj, duhet kujdesesh që ajo të ketë një kuti të bukur kartoni, që të jetë kartoni se ti po prodhon një produkt bio. Dhe ndërkohë të marrësh një paketim plastike, por shumë nuk do bënte sens, nuk do jepi imazhin që do t'japësh. Ti do t'japësh idenë një gjë të gjelbër. Pikërisht, një gjë që e respekton natyrën, që nuk shkatron mjedisin. Do të letër e ricikluar në fund. Pikërisht, do ishte shumë interesante dhe të jepej dhe të reklamoj kjo, pra që të ishin të ndërgjeshëm gjithë. Sepse jo të gjithë arrin ta kuptojnë, pra nuk e flas vetëm për biznesin, po edhe te konsumatori, nuk janë akoma të gjithë të ndërgjeshëm se sa i dëmtojnë mjedisin kur nuk përdorin produktet ricikluashme, ambalazhet ricikluashme. Kështu që në momentin që kompani të mëdha, brende shumë të njohura e bëjnë më evidente këtë, e shfaqin si një avantazh të tyre, po e bëjnë të dukshëm për publikun, bëhen të gjithë më të ndjeshëm. Natyrisht. Megjithatë, po të shikosh nëpër markete se po marrë shkase nga pamjet që shohim tani, produktet apo s'po pëlqen kjo fjala shqip. Prodhimet huaja me ato vendase kanë pak vizualisht kanë diferencë shumë të madhe. Duket që prodhimet e huaja janë të investuar në mënyrë se janë paketuar shumë të tepër, kanë bërë një research të vërtetë edhe për paketimin e produktit. Pra, ashtu siç ne përpara se të prodhojmë një produkt, duhet të kërkojmë formën që është më interesante për ta shfaqur brenda mundësive dhe funksionalitetit të tij, se normalisht është funksionaliteti që është në bazë, e njëjta gjë duhet bërë edhe për paketimin. Sa studime kanë në Shqipëri që ne të kuptojmë cili është paketimi më i përshtatshëm për një produkt, kryesisht tani kur kalojmë te këto produkte që konsiderojnë jo si të domosdoshme për jetën tonë, por që ne i zgjedhim si produkte luksi ose si produkte që nuk kanë diçka esenciale në funksionalitetin e tyre, është edhe më e rëndësishme. Duke qenë se nuk ka kërkime të mirëfillta që kërkime sado edhe në një grup të vogël, pra testim të shijeve të konsumatorit që ta bëj kompania, shpeshherë paketimet në Shqipëri janë paketime shumë të ngjashme me ato që kanë konkurrentët në një treg shumë të madh në botë. Pa kuptuar që i kanë marrë si modele, pa kuptuar që jo gjithmonë karakteristikat e produktit mund të jenë të njëjta dhe mund të shkojë, apo që efekti që ka lidhja që ti bën këtij brendit shqiptar me një brend shumë të njohur nuk është gjithmonë pozitive. Sepse ne jemi të ndërgjeshëm që nëse po blejmë një brend të vogël që sapo është krijuar shqiptar, nuk po konkurrojmë një brend shumë të madh botror që ekziston prej kohësh apo prej vitesh. Mos imito Armanin, dhe mos i kujto Armanin çdo moment atij që dëshiron të blerë një produkt shqiptar, sepse në fund ka patur edhe jo të pakta edhe të pakta rastet kur ajo si thua ai ambalazhimi i bukur, veshja e bukur e një produkti, shpeshherë kur ti merr produktin është shumë zgënjyes, pra ti ke pritshmëri të kashë dëgdhaja duke parë atë. Sepse ti mendon që edhe produkti në disa raste. Mirë, edhe kjo ndodh. Edhe kjo ndodh. Po që kjo është metaforë si apo çfarë? Jo, sepse janë shumë raste. Po duket atëherë kur investojnë më shumë tek veshja dhe pastaj e produktit, ndonjëherë ndodh edhe kur duam të pulojmë. Ka ndodhur për pak herë. Pastaj problemi esencial që mund të ketë produkti. Po ky është problemi edhe më i madh se kjo që po themi. Kështu që. Ne po flasim kur e kemi një produkt që është i mirë. Edi një studim interesant që zhvilluan një grup kolegësh disa vite më përpara në fushën e marketingut për rëndësinë e paketimit. Ato morën një grup të caktuar individësh që jetojnë në Shqipëri dhe që blejnë produkte shqiptare dhe vendosën që t'i vënë përpara pyetjes a janë të gatshëm të paguajnë një shtesë në çmimin e produktit, shtesë po themi minimale, për një paketim më cilësor ose për një paketim më interesant, po kryesisht e elementet vizual që ka paketimi, pra jo për një paketim që do ndryshonte cilësitë e produktit. Dhe këto për produkte suvenire, produkte artizanale, po që kishin interes edhe një grup, po themi, konsumatorë shqiptar, jo domosdoshmërisht të huaj. Dhe ju referuan me këtë shtesë në çmim, qoftë edhe vetëm kostos që do kishte paketimi. Pjesa më e madhe, diku te 80% e atyre që morën pjesë në anketim, zgjodhën jo.
Pra, nuk do zgjidhni, po të mos paguani një shtesë në çmim, sepse e shikoni si një element. Po pra, jo të domosdoshëm. Po ti pyetesh një anketim. Shumë shqiptarë mund të thonë që paketimi s'ka ndonjë vlerë se do nisem atë logjikën që rëndsi ka malli dhe jo. Ajo po. Po, kjo është zgjedhje racionale. Po, shkon në dyqan atje pastaj. Çiko, të them nga rastin, për shembull, nëse ti shikon e po marr po duhet ushqimor, që duhet të ka një përmirësim. Mënyra se si duket një verë shqiptare, për shembull nga po them 10 apo 15 vjet më parë. Gjalpi, djathi, prosciutto, këto gjëra të tjera, kolsi për shembull. Nëse unë shikoj që paketimi ka elemente të zbërthyer, pra tregon sa ka këtë sakatë, siç një paketim evropian, unë besoj që edhe produkti është cilësor. Por nëse thot gjalp pa ë, djath pa ë, do të thonë paketime që kemi me gabime, ata kanë printuar miliona kopje të asaj etiketës dhe është gabim, po. Po, ka edhe diçka tjetër. Paketimi ka si pjesë domosdoshme etiketën. Pra ti nuk mund të prodhosh një produkt që nuk përmban elementet esenciale që duhet të ketë etiketa. Dhe pa çka se kjo është e detyrueshme që ti nëse është element, është produkt ushqimor të kesh aty të gjithë përbërësit që ai ka, se është detyrim që ke ndaj publikut, ndaj personave që e konsumojnë, mund të kenë alergji. Detyrim ligjor. Patjetër është detyrim ligjor. Vendin ku është prodhuar, element identifikues të logos të markës, peshën që ai ka bruto dhe neto e me radh. Në disa raste ne gjejmë edhe produkte në Shqipëri që nuk e kanë këtë element. Edhe nuk është shumë e vështirë dhe në marketet më të mëdha po të shikosh, gjejmë produkte të prodhuar në Shqipëri që në disa raste pretendojnë që janë dhe shumë bio dhe nuk kanë element të tillë. Pra është komplet në shkelje të ligjit. Çka ka marrë tek produktet italiane për shkakun që ata shpesh reklamojnë me salca domante ose bolognese që përmbajnë mish thotë e bër vetëm me mish italian ose me qumër të lobëve italiane, pra ka një sens mburje edhe tërheqje për kupton. Në rastin tonë nuk ndodh kështu, ka edhe diçka, një brand që ka ardhur në vitet e fundit në Shqipëri pati një paketim shumë interesant dhe me impakt. Ujë në këtë kategori. Impakti që kishte, e para se kishte një dizajn shumë më të veçantë se ato që ekzistonin, kishte ngjyra dhe ishte mënyra se si u solli ishte shumë e bukur. Pjesa më e madhe e individëve që morën këtë paketim kishte një ndjesi që habiteshin kur kuptonin që ai ishte shqiptar si brand. Pra besueshmëria ose mënyra se sa i vlerësonin paketimin shqiptar ishte shumë e ulët. Habiteshin që një brand shqiptar kishte një paketim të bukur. Ne nuk po hynim fare analizave të produktit. Megjithatë, nuk e kemi parë dhe nuk mund të themi asgjë. Dhe për ta bërë meqenëse jemi këtu, le të promovojmë dhe le të themi produktet shqiptare. Kanë nevojë, janë produkte patjetër që kanë cilësi. Produktet artizanale kanë shumë cilësi dhe në shumë raste shkojnë te turistët. Pra, duhet të vlerësojnë shumë më tepër paketimin se sa kemi gjëra të mira, nuk është për të. Është vërtet. Është duke nisur, më mendoj edhe për ujin, edhe se si shkon në restorante dhe nuk gjen asi produkt shqiptar. Janë dhe këta restorane të famshme që e bëjnë dis, si që thuaj, pra. Dhe vinë ata çunat e huaj që i ke shokët thonë, do një birë vendi, se duhet ta provojnë si e bërin birën. S'ka asnjë gjë shqiptare këtu thotë ai. Edhe ujin e ke nga Italia, e kupton? Ose Franca. Aq më tepër dhe nëse del nga Tirana apo në zona turistike që kanë shumë të huaj, të ndodh kjo shpesh. Mund të kenë produkte vendase tipike dhe do ishin shumë më interesante. Mirë, ja një tjetër element i rëndësishëm për të patur sukses në biznesin dhe në gjithçka që prodhohet në Shqipëri. Faleminderit Enis për herë. Faleminderit.